Të ndurar dëgjues, jemi rikthyer sërish drejt për ditën e studios në Radio Ngjallë në rubrikën e fituar i ditës. Me mua në studio është koordinatore e Rinis, Ana Baba. Ana, përshëndetje dhe mirë se erdhe sërish në studion ton. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Me Anën do të flasim në lidhje me Termetin, një situatë e cila ka lënë pasoja sociale dhe psikologjike tek qytetarët e vendit. Ana, për një javë tashmë me bekimin e kryepiskopit Anastas, Menastiri i Hirshëm i Shën Vlashit ka hapur dyert ku ka strehuar afro 170 qytetarë, kryesisht të Durrësit, pa dallim feje dhe krahinë në fakt, të cilët janë strehuar në Kremanastir ku po marrin ndihmat ushqimore dhe jo vetëm, për të përballuar sadopak për të ardhur në ndihmë situatës kaotike që u shkaktua nga tërmeti i datës 26 nëntor, ku përpasoj humbën jetën 51 persona, ndërsa mbi 800 të tjerë mbeten të plagosur. Si po përballohet situata, pasi ti prej ditësh jeni nga vullnetarët e kishës që po shkon dhe po ndihmon po i rri afër personave që janë strehuar në këtë manastir? Në fakt është për të admiruar solidarizimi i shumë personave, edhe i shumë organizatave, edhe i shumë bizneseve private, edhe në mënyrë të veçantë pararoj ngelet kisha jonë, që në momentet e para, kryepiskopi njoftoi që ata të strehohen në manastirin e Shën Vlashit, në të gjitha ambientet që kompleksi ynë ka atje, edhe jo vetëm kaq, ai vendosi edhe një mitropolit që të jetë në drejtuesi, organizuesi dhe mbikëqyrësi i menaxhimit të gjithë situatës atje. Edhe kuptohet që gjithë kisha në të gjitha mitropolitë u mobilizua që të jemi bashkë në këtë solidarizim, në mbështetje të personave, në strehimin e tyre, edhe në shërbim. Dhe diçka tjetër që është për të admiruar është shërbimi i të gjithë studentëve, i shumë studentëve të Kolegjit Universitar Logos, të Departamentit të Teologjisë, të cilët shërbejnë atje 24 orë për të gjitha nevojat që ka ky angazhim tani. Edhe rinia e Tiranës, edhe grupet e familjeve, po thoj se të gjitha mitropolitë, dhe si kundër mendoj dhe i gjithë vendi, janë të organizuar që të jemi bashkë me njëri tjetrin në këto ditë që na kanë hutuar, veç viktimave që pati këtë tërmet, dëmeve të ndryshme të shtëpive, objekteve. Kemi edhe pjesë e madhe njerëzve, edhe ata që ishin pranë aty, po edhe shumë të tjerë që dëgjuan nga larg kanë një farë hutimi, edhe kemi përshtypjen që na ka pushtuar edhe një frikë. Edhe sikundër e keni vënë re, një pjesë e mirë e bisedave tona, babo, tërmeti, fëmijët, familja, edhe shpeshherë na duket sikur prapë jemi duke u lëkundur. Radio Ngjallë vizitoi dhe dje manastirin e Hirshëm të Shën Vlashit në Durrës, ku pam nga afër situatën. Janë 170 persona të cilat janë strehuar në këtë manastir me bekimin e kryepiskopit Anastas, ku nuk u mungon asgjë pothuajse sa i takon ushqimit dhe veshmbathjeve. Është ngritur edhe një shtab i emergjencave brenda kishës, ku në krye të këtij shtabi qëndron mitropoliti i Firit Apollonis, i Mzot Nikolla, ku po kujdesen se bashku me klerikët, me atë Manuelin, atë Spiron, atë Gjerasimin dhe të tjerë, dhe klerik të ardhur nga Tirana dhe nga mitropolitë të tjera të vendit, të cilët po kujdesen për njerëzit e nevojë. Siç e theksove edhe ti, janë dhe studentët e akademisë të teologjisë, të cilët i ndihmojnë qytetarët e prekur, madje edhe mjek vullnetar, ajo që më bëri përshtypishin dhe mjek vullnetar, të cilët qëndronin në manastir për të përkujdesur, për të sëmuar. Anë sa i takon donacioneve, shumë kompani private, shumë qytetarë janë bashkuar thirrjes së kryepiskopit për të ndihmuar, dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Mjaft kisha në Greqi dhe jo vetëm, dhe në zonat përreth, janë bashkuar thirrjes së kryepiskopit për të ardhur në ndihmë qytetarëve të prekur nga tërmeti. Është shumë e vërtetë, edhe kam përshtypje që janë afruar ndihma, edhe duke parë se si, sepse të mbash 200 veta me gjithë fëmijët atje në Shën Vlash, plus edhe stafin që shërben, që unë do thosh, ja më kujtua shpreja Shën Porfirit që thoshte kush ka pak dashuri e pak, kush ka shumë dashuri e shumë, dhe kush ka dashuri shumë të madhe i jep veten e tij. Dhe duke parë të gjithë grupin që punonte dhe shërbente dijen Shën Vlash, thash këta persona po japin veten e tyre. Edhe jo vetëm grupi i studentëve të departamentit të teologjisë Kolegjit Universitar Logos, por edhe personat, grupet e ndryshme të emergjencës që erdhën për të shpëtuar jetët e personave nën Gërmadha, edhe të gjithë organizatat e tjera që janë bashkuar, edhe kjo ishte shpreha e madhe dashurisë që është brenda secilit prej nesh, që ne ofruam veten tonë, sikundër theksove, edhe ndihmat që po afrohen janë të nevojshme, ndoshta do të jenë edhe shumë të tjera më së nevojshme, sepse
Java e parë, mendoj është java. Bëjmë javën tani. Po. Java e parë kaloi, njerëzit ofruan ndihmë, tani është faza tjetër se çfarë do të bëhet. Do me thënë dhe shikojmë edhe tek personat që kishim takim dje atje, me disa që kishim mundësin të bisedonim, kanë filluar frikrat për të nesërmen. Do me çfarë do bëhet me shtëpinë time, dikush ka marrë përgjigjen që shtëpia është e pabanueshme, ku do të shkojë, gjithë sakrifica e shumë viteve, përkushtim, punë, sakrifica ishte... është rafshuar brenda 30 sekondave. 30 sekondave. Janë edhe këto frikra, edhe hutime, edhe... shumë emocionet forta që përballen personat, po edhe pse nga kemi pasur shumë solidarizim personave, edhe ndihma, po imagjinoni të mbash një javë 300-200 me gjithë stafin 250 persona në Shëmblash. Kuptohet se sa shumë kemi nevojë për ndihma të tjera. Vërtet. Duhet ta lexoj edhe një herë thirrjen që ka anoncuar Radio Ngjallja për të dëmtuarit nga tërmeti. Është një thirrje që ne japim shpesh herë për të gjithë dëgjuesit dhe besimtarët tan. Kisha Ortodokse Autoqefale Shqipërisë në vijim të veprimeve për të ndihmuar ata që humben gjithçka nga fatkeqësia rënd që ndodhi për shkak të tërmetit. U bën thirrje të gjithë besimtarëve dhe qytetarëve të vendit për të mbledhur ndihmë në çfarëdo lloj mënyre që ata kanë mundësi, ushqime, batanie, veshmbathje të tjera apo në vlerë monetare. Për këtë është ngritur një shtab i posaçëm i drejtuar nga Mitropoliti Apollonis Zefiri, Tirsi Nikolla dhe Agjë Rasim Çakalli. Ndihmat mund të dorëzohen në manastirin e Shëmblashit në Durrës. Gjithashtu vlerët monetare mund të depozitohen në llogarit bankare, por për shkak se ne jemi radio dhe nuk kemi efekt vizual, nuk mund të lexojmë numrat e llogarive bankare, të cilat mund t'i gjeni fare lehtë në faqen ton në Facebook, në rrjetet sociale të Kishës Ortodokse Autoqefale Shqipërisë. Por për çdo sqarim mund të kontaktoni në numrin 069 57 46 677. 069 57 46 677. Nevojat janë të ndryshme, sepse për shembull mbrëmë po diskutonin për duhen shumë naftë për të mbajtur ambientin të ngrohtë. Duhen akoma ende batanie, çarçaf që të kenë mundësi, sepse kaloi javë parë fillon do lavatriçet kanë nevojë për lavatriçe që të lajnë rrobat. Janë gjëra praktike që patjetër që ushqimet janë nevoja bazike, edhe këto të tjera, po është gjithmonë mirë të jeni në kontakt me Hirsi Nikollën, me grupin që punon atje, që të përgjigjemi nevojave që ata kanë. Ajo që më bëri përshtypje në organizimin që është krijuar në Shëmblash, përpos ndihmave që po jep kisha me ushqim dhe me strehim, është menduar edhe për fëmijët. Është ngritur edhe një kënd për fëmijët, të cilët janë strehuar, ishin afër 28 fëmijë, të cilët priteshin dhe dy të tjerë të shkonin ditën e sotme, pra në total 30 fëmijë të vegjël, ku është përgatitur nga stafi i kishës dhe nga zyra fëmijëve, të cilët punonjësit e kishës kanë zbarkuar në Shëmblash dhe po kujdesen si një kamp, le të themi, disa ditor në këtë manastir të hirshëm. Kujdesen për fëmijët, të cilët të bëjnë të kalojnë dhe traumën që pësuan. Madje po më thoshë edhe prefteresha dje që fëmijët ditën e parë flisin për tërmetet, tani sikur janë kanë larguar nga mendja tyre skenat që ato përjetuan dhe janë fokusuar tek lojrat dhe tek mësimet. Ajo që duhet dhe ne të rritur të bëjmë është si ta përballojmë pasojat. Po, edhe si të vazhdojmë, sepse në fakt duke menduar shumë këtë ditë, kam përshtypje që secili prej nesh ka marrë mësime të ndryshme nga situata. Edhe ishte fatkeqësi, e shtrënditse, të gjithë ne u trembëm, edhe e kuptuam sa të fortë jemi në besim. Më bëri përshtypje tek po shfletoja librin e profetit Jeremia, më bëri përshtypje ta sikur ta paralelizojmë pak situatën tonë me situatën që vetë profeti Jeremia po shkroi tek libri i tij, edhe pastaj shkroi edhe librin e vajtimeve. Edhe duke shfletuar ato vargje tek teksti, mendova që ta shikojmë pak këtë situatë që kemi ne, njësoj si ajo situata ndoshta shumë herë më e madhe se kjo jona, që vetë Jeremia, profeti Jeremia pa me sytë e vet. Edhe ai tek vajtimet që ta dëgjojnë të gjusin, që ose kanë mundësi dhe t'i lexojnë këto dy librat bashk, thotë sytë e mi konsumohen nga të qarat, të përbrendshmet e mia dritërohen, mëlçia ime përhapet për tokë për shkak të shkatërimit të bijës së popullit tim, për ligështimin e fëmijëve dhe të foshnjave në gjij në sheshet e qytetit. Imagjinoni sa i madh ishte shkatërimi. Ndoshta nuk kemi kohë të futemi në detaje, po unë inkurajoj dëgjuesin ta lexojë me vëmendje librin e profetit Jeremia. Edhe ai vet
vet profeti e pa me sytë vet dhe imagjinoni që ka arritur dhe të shkruaj detaje për situatën që i ndodhi popullit Izraelit. Edhe ndoshta në një moment duke lexuar librin mund të imagjinosh që kishte hipur në majë një mali dhe shikonte të gjithë skenën edhe mbante shënime çfarë ndodhte. Edhe pak më poshtë thot na karen mbi trup të merri, laku, dëshpërimi i thellë dhe shkatërimi. Rrëke ujë rrjedhin nga sytë tan për shkatërimin e bijës së popullit tim. Tani edhe ne, disa nga ne patë mundësin të kaloni edhe nga qyteti Durrësit, disa të tjere edhe nga zona tjetër e Thomanës e Prekur, edhe të kap një timer, të kap një frik. Edhe duke par tani dhe pas një jave, çfarë po ndodh me personat, shikojmë që faza e par kaloi, që mbi jetuam, emergjencat e arritin qëllimin e tyre t'i strehojnë personat, t'i regulojnë e përdhoma, të kenë kushtet të flenë, të kenë ushqimin e përditshëm. Dhimbja është pjesë e kësaj tragjedie. Shumë persona që kanë humbur edhe njerëzit e tyre, ndoshta do të duhen vite që të vazhdojnë, të marrin fuqinë për të vazhduar, sepse jemi edhe në ato reflektimet që pse mora shtëpinë në Durrës, si edhe historia e pasurisë etj etj, që edhe këto i futin edhe më shumë shqetësimin brenda vetes. Por vjen pyetja jon për të gjithë ne tani. Ku do ta gjejmë fuqinë që të vazhdojmë? Si do të vazhdojmë? Edhe duke dëgjuar një predikim të bukur, edhe frymëzues, mendova që do të ishte mirë të ndaja disa pika edhe me dëgjuesit e radios Ngjallja. Ai sugjeronte që pika e parë që ne mund të marrim fuqi, jo vetëm në raste të vështira si ky, por në çdo moment jetës sonë që të jemi gati për të papritur, është që ne duhet të gjejmë kohë të qëndrojmë me Perëndin. Domethënë, duhet të fokusohemi tek Perëndia. Imaginoni, nëse ne do të rrim tërë ditën, diskutojmë për tërmetin, për tragjedinë, për shkatërimet, për ato pasuritë e humbura, për gjithë përpjekjet që ikën në 30 sekonda, sa i madh do të jetë dëshpërimi ynë. Edhe predikusi sugjeronte që ne të përqendrohemi tek Perëndia. E të thotë të gjejmë pak kohë me veten tonë, jo të rrim vetëm që të shkatërohemi, po të gjejmë pak kohë larg zhurmës, larg internetit, larg lajmeve pafund që na rrisin dhe emocionet e dëshpërimit, edhe thotë të rrim në qetësi, të meditojmë, të lavdërojmë Zotin edhe për këto gjëra të vështira që po përballemi, sepse sikundër e kemi dëgjuar dhe këtë ditë, mësimet do na vijnë patjetër. Të gjithë ne, të gjithë pa përjashtim kemi marrë shumë mësime nga kjo gjë. Edhe është mirë dhe t'i shënojmë dhe të mos t'i harrojmë që kur të vinë ditë tjera të vështira, t'i themi Zotit që ne i kemi kaluar disa dallgë, jemi gati për fazën tjetër. Sepse asnjëri nuk na përjashton faktin që ne nuk do përballemi me vuajtje, me vështirësi, me sfida, me të papritura edhe me lëkundje të tilla. Aq më e frikshme që ishte edhe në natë, ishte natën që ishim të papërgatitur. Ndoshta është pak e vështirë në fillim që të rrim me veten. Po se cili nga ne le ta provoj 5 deri në 10 minuta, të lexoj 2-3 kapitull nga shkrimi i shenjtë, të thot një lutje me vete, të përqendroj mendjen vetëm te lutja, dhe do shikojmë që brenda nesh do na vi një fuqi që as ne vet nuk e kemi besuar që e kemi. Është disiplinë e vështirë, dhe pse duket pak e lehtë, sepse thua 10 minuta asnjë problem s'ka. Edhe ata që janë të ushtruar në këtë disiplinë kuptojnë që sa më shumë e ushtrojnë veten në këtë, më shumë fillojnë që kanë përqendrim vërtet te kjo koha me Perëndin. Edhe imagjinoni sikur na ikin dritat për shemb. Edhe ne e dim ku është tavolina, ku është kompjuteri, ku është gota e ujit. Të njëjta gjë do ndodhë edhe me errësirën e ditëve të jetës sonë. Në momentet vështira, si për shemb ky i tërmetit, ku do drejtohem? Ku do ta gjejmë fuqinë? Të gjithë jemi të friksuar, edhe prindi për fëmijën dhe fëmia për prindin. Ju jeni prind vetë, nuk dinim këtë të mbronin të parin. E kupton, neve ishim vetëm, pra sa të bërësh gati gjithë shtëpia, dilnim jashtë, na zuri, as arritëm do të hapnim derën. Por në qoftë se jemi ushtruar që për gjithë përqendrimin ton ta kthejmë tek Perëndia, ato momentet e vështira, neve do drejtohemi direkt, o Zot na shpëto, o Zot na e fuqi, o Zot na ul mangthin, o Zot, sepse edhe ai stresi shkakton dëshpërim në gjithë familjen, në gjithë njerëzit që janë rreth nesh. Edhe duke parë edhe rrjetet sociale, besoj se gjithë ne e vëmë re që rrjetet sociale po na shtonin edhe më keq atë tragjedinë, edhe frikrat. Edhe kemi parasysh në jetë që ne ka shumë mund të duket e tmerrshme Durrësi i shkatëruar, po më e tmerrshme është frika brenda zemrave tona. Dhe kjo frikë të paralizon. Kjo frikë nuk të jep energji,
nuk të jep krijueshmëri për të menduar si do të vazhdojmë. Edhe rrim si të hutuar, sepse dhe imagjinoni, brenda librit të Jeremias do ta gjejmë prap ngushëllimin edhe zgjidhjen, se thot vet profeti, nga thellësia e gropës i thira Zotit. E përmenda emrin tënd o Zot. Ti e dëgjove zërin tim, mos i afshi veshin tënd pshërëtimës sime, thirjes sime për ndim. Kur të kam thirur, ti e afruar, dhe më kjo then, mos ki frik. Mos ki frik, do me thënë nga gjithë tragedia, ajo që ne në ngelet më shumë për të punuar me veten, është si të përballemi me frikën. Edhe po të lexojmë me kujdes shkrimin e shenjtë, disa studios që i kanë numëruar vargjet që flasin për frikën, ekzistojnë 365, ndoshta 366 vargje, në të cilat vet Perëndia, me anë të cilave na thot mos ki frik. Do me thënë që ky është një farë tërmeti që na shkatron të gjithëve. Frika, frika na paralizon, frika na ul ata energjit për punë, frika na humbë besimin tek vetja. Besimin na i paralizon të gjitha, na gjymton. Kështu që nga dita e sotme le të marrim dy mesazhe të vogla. E para të gjejmë kohë të qetë me Perëndin, 10 deri në 15 minuta, të lexojmë pak shkrimin e shenjtë, të bëjmë lutjet edhe të gjejmë duke ndenjur në qetësi, duke menduar dhe reflektuar për bekimet që na ka dhënë Zoti, për sfidat e ndryshme si të përballemi, do të gjejmë fuqi brenda vetes. Edhe e dyta, mos harojmë që të fillojmë të luftojmë frikrat tona. Të mos kemi frikë. Siç e them, jemi në dorën e Zotit. E thash edhe tek një intervistë e kaluar, si të gjallë dhe të vdekur, ne si të krishterë ortodoks, të jemi i përkasim Zotit. Edhe ne kemi lexuar shumë bukur librin e Jobit. E themi sa me qef Jobi humbi të gjitha, po kishte besim, po nuk nxori asnjë fjalë ankese. Ja, imagjinojmë secili nga ne le të imagjinojë sikur ishte Jobi. Dikujt nga ne ju thyen vetëm gotat. E mu thyen gota, imagjinoni, po të humbim gjithçka. Dhe në qoftë se ne kemi Perëndin, do t'i fitojmë përsëri shumë fish të gjitha. Pa frikë. E vërtet. Ana, të falenderoj shumë për të gjitha mesazhet që ndave me ne në studio dhe dëgjuesit tan. Faleminderit dhe juve, bashkë me Zotin, pa frikë. Amin. Të ndruar dëgjues, e kemi ardhur në fund të emisionit për sot. Qëndroni me programin tonë vim, bashkë me dëgjofshëm.